Japonia drejt uniformitetit të mbiemrave deri në 2531 pa ndryshime ligjore. Në botën moderne, ndryshimet sociokulturore ndodhin shpejt, por një ndryshim i tillë do të ishte revolucionar. Imagjinoni Japonin, një vend me histori dhe tradita të pasura, ku të gjithë do të ndajnë të njëjtin mbiemër. Ky fenomen ka rënjet në një parashikim të guximshëm, që sugjeron se diversiteti i mbiemrave do të zëvendësohet nga një uniformitet i plotë. Ky proces, sipas ekspertëve, do të zgjasë deri në vitin 2531. Një nga arsyet e këtij ndryshimi është përpjekja për të forcuar ndjenjën e unitetit kombëtar. Në një botë që vlerëson individualizmin, ky hap do të ishte një kthim në traditat kolektive. Por, një vendim i tillë nuk vjen pa sfidat e tij. Si do të ndikoj kjo në identitetin personal dhe trashëgimin familjar? Shumë janë ata që janë të lidhur ngushtë me mbiemrat e tyre. Për më tepër, ky ndryshim do të kërkonte një rishikim të thellë të sistemeve ligjore dhe administrative. Çdo dokument, nga pasaportat te lejet e drejtimit, do të duhet të përshtatet. Ekonomikisht, një vendim i tillë do të kishte një ndikim të madh. Kompanitë që bazohen në emra familjar do të duhet të rinegocionin pozicionin e tyre në treg. Në aspektin social, ky ndryshim do të shtonte një shtres të re kompleksiteti. Si do të bëhej dallimi midis njerëzve në situata të përditshme apo në regjistrat zyrtar? Në arsim, fëmijët do të mësonin për rëndësinë e këtij ndryshimi historik. Programet mësimore do të përshtateshin për të inkorporuar këtë pjesë të re të identitetit kombëtar. Në kulturë, arti dhe letërsia do të pasqyronin këtë ndryshim në mënyra të ndryshme. Veprat e reja do të eksploronin temat e unitetit dhe identitetit të përbashkët. Turizmi gjithashtu do të ndikojë. Turistët do të vinin në Japoni jo vetëm për të shijuar bukuritë natyrore dhe kulturore, por edhe për të përjetuar një shoqëri ku të gjithë ndajnë të njëjtin mbiemër. Teknologjia dhe inovacioni do të luanin një rol të rëndësishëm në menaxhimin e kësaj tranzicione. Sistemet e reja të identifikimit dhe databazat do të ishin thelbësore. Në shëndetësi, një mbiemër i njëjtë për të gjithë do të kishte implikime në mënyra që ende nuk janë të qarta. Si do të menaxhoheshin rekordet mjekësore për të shmangur çdo ngatërim? Në politikë, ky ndryshim do të kërkonte mbështetjen e të gjitha palëve për të garantuar një tranzicion të qetë. Debati publik do të ishte i gjallë, me argumente pro dhe kundër. Në fund, ky parashikim mbetet një temë intriguese për refleksion. A do të ishte e mundur, dhe më e rëndësishmja, a do të ishte e dëshirueshme, që një shoqëri të ndante një mbiemër të vetëm? Vetëm koha do të tregojë.